kam vlerësuar dhe vlerësoj që në këtë moment edhe më tutje skenës politike në Kosovë nevojitet zëri i Aleancës për Kosovë të Re, angazhimi që ka pasur nga viti 2007 deri më tash ka dëshmuar që ky subjekt politik ka qenë në vazhdimësi jo vetëm pjesë, por ka qenë një prej aktorëve kryesor në gjitha proceset në për cilat kemi kaluar. Pa dyshim, që koha cilën po e kalojmë ne, qofshin krizat ekonomike për shkak të pandemisë ose një krizë politike që na ka kapluar euroj që të mos shëndrohet edhe në krizë institucionale, sepse kjo do të jetë pastaj problematike, ka nevojë për zërin AKR-s dhe ka nevojë që brenda këtij zëri, natyrisht, ne si të deputet, si kandidat për deputet, të jem pjesë e institucionit më të lartë të shtetit për dhën kontributin ton. Unë e vlerësoj që edhe atë të cilët e shtruat më herët, vetëm doja të plotësoj. Më ka gëzuar fakti që dy liderët, lideri i Lidhjes Demokratike të Kosovës zoti Mustafa dhe lideri i Aleancës Kosovare zoti Pacolli, kanë vendosur që kësaj radhe të bashkojnë forcat, duke pas parasyshat që tha edhe presidenti, që elektorati ynë, elektorati AKR-s, pjesa dërmuese vije nga i njëjti shtrat. Prandaj nuk shoh bashkim më të natyrshëm që ka ndodhur në Kosovë gjatë këtyre 10 vjetëve të angazhimit politik të gjitha subjekteve politike. Është sfidë, jo vetëm për ne si kandidat, jo vetëm për ne si subjekt politik, po konsideroj që këto zgjedhje janë sfidë për Kosovën, se çfarë orientimi do të ketë vendi ynë pas 14 qeshorit, nëse do të vazhdoj kursin përëndimor të filluar tashe 30 vjet nga presidenti historik Ibrahim Rugova, ose do të ndroj këtë kurs të cilin nuk do të asheronim asë një nga ne.